Dhe mas jeni dë, dë të mëni me lujt. Përshëndetje. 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 Ju jeni? Po jam Zymria. Zymria edhe? Mediu. Mediu jeni? Ure gru. Ure gru. A e dënë ma shumë te Zymrin, a Zymria ti? Une... a, te e dënë ma shumë? Se di. Dhe? Kur se di kë, kalë zënë, te jam dënë edhe du, në që pësën dënë du. Gruja do më shumë. Nërmjet në zërë, më osë fëdi që më të. I noti me thonë grusë të du. Bo, po thua? Thuj një herë kalëzaj që të gjithë. I noti në malë kemë në shqiptarë. Për një me, kalëzaj një herë që e donë? Ja, do, normal. A, e donë, normal. Që 42 vjetë me tonë. Bashke një, o, sa fëmi? 4. Tamën, mashallah. Një të tërë gjyshe gjyshe. O, mashallah, mashallah, mashallah. Keni mundësin me fitu një dhuratë. Nëse bëni një lojë ju dy bashkë me mu. Po? Afrohoni, afrohoni. Po, afrohoni. Qëta shoni ju të rekoj për lojën? Leja ato aty, pa kur të këthejhëm, i marim. Po shkoj me Zymrijën edhe? Mediun. Mediun. Zymrija dhe Mediu, bashkë me ta do të zhvillojmë lojën. Në një raft tjetër. Hajde, hajde. Hajde, nali veç pak ta marrë dhuratën qëta. Popër nësë televizore. Këqere. Më njësë me të regu në që kom qenë punëtore RTP-s. Këqere. Hajde këtu. Shumë bukur. A je mirë, kena me lujt një lujt bashkë këtu me Zymrijën edhe me Mediun. E me ty, mas këtyne. A bo, a u kry? Qka kena me bo? Po i shihni, i kemi qajat këtu, edhe i kemi raftat. Qka duhet me bo? I keni 4 minuta ko. Me palju. Me i palju. Mirë po. Qaj i zi. Shkon të qaj i zi. Do të thot, duhet me i gjithë. Të njëjtat, shkojnë të njëjtat. Vesh për 4 minuta. Për 4 minuta, po dë jeni jo. Pa. Do më thonë dë, njani një laj, njani një laj. Po provoj? Vesh pak. Te lo dhuratën këto, te vesh dhuratën për majnë dorë, se dhuratë e mirë, di që që e letë, adin të knaqë kjo dhuratë. E qojnë me zëgjë fotografinë, unë e këtë qojnë e zdi. Vesh pak, e tani këtë qojnë që ju metë me fushë? Tri lojna këtë këna? Tri lojna janë. Qojnë këtë fushë, po. A e një gati? Po këtë lojnë. Reset, po dalë në qëto, lëshu qantën, ama qantën. Vesh pak, me de. Jo, me de. Loja fillon për 3, 2, 1, shkojmë. Ta shkojmë. A, kanë me mujtë. Super qifti. Me i palju të gjithë qajat. Që mos e përzija të se qërë një. Ta ka qitë me dhja, ta ka qitë me dhja në rantonin. Zogun mes, ha? Do të ashojmë. Se sa kanë mundësi me palju për 4 minuta. A, do të mundën. Poshtë, që e ki raftin tjetër. Vazhda. Do të ashojmë. 1 minut kanë kalu të rritash. Që një zak, që atje e ke përzi një zak. Vesh 1 minut ka kalu. Kapizajt. Edhe një. Po, tash, po, zash nër zash. Hajde. Jo, bre, qëfar kesh një runu, mos në cini krejt venin, se që ku i keni edhe do qoja atje. Në bënë që shto vështë e rahatajti. Jo, si ki bashkë kajtë me zëtë, qëre ato tjera atje, hajde, shkojnë.
Lirak, veç edhe qëtoj ju kanë meti, 2 minuta e 4 sekunda, qëtoj keni për 2 minuta me i palju. Që që ato mere që të nalë, që sështë aty? Hajde, shkojmë, 2 minuta e 19 sekunda. Kësh, jo presko hajgare, jo fitut. Qëfar hajgare fitut? Parë që u kri për sëtë? O, po më dukët. Nëse i paljani. 2 minuta e 37 sekunda ju kanë kalu. Këta ma mirë se interikë, se po thotë. Edhe një kuti, dy kutia, shtri. Shtri. Po banë, veç nëse e nxanë. O, ju met një kuti në dorë. O, u met, o, u kri, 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 o, u kri. Veç pak. Dhe stop. 3 minuta e 5 sekunda. Çka shpeti kritë ma, va? 5 sekunda ma herat, ha? Me thonë, a je i shpejt gjithë kënë qështu? Gjithë kënë jam shpejt. A, sigur, ha? Ti, tapën. Këto? Edhe punën e kemë ashtu me shpejtësi. Me shpejtësi, shumë mirë. Qka punani? Punë, punoj se dhe farloj menagjerë në hotelare dhe një kafe në Londër. Shumë bukur, e jetani do me thonë... Menagjerë jam e një hotelit në Londër. Në Angli do me thonë jetani. Keni ardhësh për? Për pushime. Shumë mirë. A, po më bromë kënë ardhë. Po më vjenë shumë mirë, më bromë e ardhë, sot me fitu, shpërblimin po ja dërzaj të dashurës. Zojës, ha? Zojës po ja dërzaj, zonjushës. Pra, zonjush. Hape, edhe me po, njëherë, për 3 minuta kohë, qëka keni fitu? 50 euro. 50 euro. O, mirë shumë. Mirë shumë. Shikon vund të dhe ma mirë, po? Pa. Euro punojnë, anë. Falimderit shumë. Falimderit që e keni gjithë në të reksin. Falimderit që e një bo pjesë emisionit. Êshtë knaci me pas qytetarë si jo. Falimderit shumë dhe na. Kaljani mirë. Falimderit. Edhe unë jam shumë i knaqë. Dhe na e përcjellë me emisionet e juve shumë. Për një me. Shep edhe jo vetëm... Po jam abonues i dy kanalëve, për shembull Nimi TV, që e ka mundësinë në jam rapa me shiku emisionet, edhe plus jam me një... Do më thonë të një armë shikon të ashtë, tani edhe një më shepet. Prap. Me Nimi TV. Me Nimi TV që kjo. Me Nimi TV. Perfekt. Qedora, kaljani mirë, faleminderit shumë.